Mirëmrama! Mirëmrama, mirëmrama! O, mirëmrama! Mirëmrama! O, je mirëmrama dhe juve, je zbukuru, je zbukuru. Ka dhe do që atje, mirëmrama! A, mirëmrama që u zbukuru tash. Edhe! E, more Naim, more Naim. Seriozisht je zbukuru. A po thu? Po, para 3-4 dite, ati që më theshin këshia. Çka ka Naim Abazi? Çka po ndodh me Naim Abazin? Ha! Çka ka zogu që po qan Ka lan shpi, ka lan vatane E, Ka more, lan Naim. motra e vllazni E ka ardhur gurbetlie Çfarë gurbetlie, unë në ven isha Shkoj Miria në Amerikë me kërku republikë. Shkoj Miria në New York, rroha Naimi t'ja fshi lot. Më po, atë kom thonë. Edhe bijat kojshin E, kojshin, s'është Miria veç lora këtë. Para mendoj, Naim, atë kom thonë që gruja është shtylla e shpisë. Edhe Që si ka hi në shpi. Ha, Ata ledat që ti kanë gjithë flamuri. po S'ka nevoj me prek. Ja, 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 Veç ja. Miria se të themra. Si led Veç ta bëm, pap, pap, pap. Dhezën vetë ledat, o, po. Krejt u dheza Po, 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 dhezën, more, ngoj, ngoj. E, more, Naim. Se për një me, kur kthehet gruja në shpi, edhe në kerr bre kur të hen, tjetër atmosferë krijohet. Gati ta kum rregullu rimën kur kthehet gruja e shtëpisë apo shtylla e shtëpisë. A, E gëzimi va, va. kojshisë. Jo! Gëm, gëm, se kur kthehet gruja në shpi, se kur të hen në kerr, diqysh, tjetër atmosferë krijohet. Po, dhe po. Që ka hi gruja em në kerr? O, zë çfarë atmosferë më ka dhuru. Po, Ja a? nisi. Qa po vjen era parfum? Ha? Ha? Jemi tash është. I cili edhe fiju ka që jalla kot ngrohtë. Në rrek, rrek, rrek. Që ky sherr këta i kujnë është? Ha! Ky joti është ndarë se me ke pas harru, Ha. e kum lonë qëtu, me mu vrona e kun ka qafa në herë, e ly, pse me të ngarku ty E me pse dhënë ku bash vra? ka qafa, çfarë ekspozio? Unë e, Ah. të punu ta Po po bje njeri qafa me në shumë punë vra. ekspozohet fort. Vrotën a e njeri, pse me Qa- ngarku grun me Qa thonë, ashtu? e ke grith, se ke grith, e ke vra. Tak, tak. Që, që të kongë, pse pengon? Ha. Tash këngëtari për kënën. Sa herë ke ngu, mos je me këtë kongë për dikën tjetër të menu? Ha! A, bab, luna, bab! Edhe tjetra në em. Që më ka kollë, krejt, a di që më tha. Pse tha s'po më këshyrë mu në kerr, po për këshyrë që ata gënitën? Sa është ty të kam kerr, ato mos me këshyrë me me shkelë, po. Të drejtë e kam unë, Po, mos dhe, të. po, sigurisht. Edhe, Naim, smu ta shpërtheva. Thash gru ngëm, kur po fuel tjellë sikur ajo çika në bankë. Ha. I njëjti presion, sikur me thirr banka, sikur me fuel gruja. A i njëjti është, ha? I njëjti presion. Pse? S'u në dorëheq di qysh banka kur të më thirr. A, A, një ditë jem koni ku pas do mësafer të shtëpia, edhe më thirri banka. Allo, mirëdita, më falni, ki 21 ditë vones Ha. për me pagu këstin. Thash, oj mutër, a ki mundësi me hek sa këzën pigues? Se s'po të marrë vesh që ai të thonë. A ti që më tha? Ha. O, mbo u shkoll jam, po na kanë thonë me të luzonin, se po na Kushtrimi, shohin. kushtrimi i Po, BPB-s po na shohin. A, s'muj, ta zash zotni, kom të mësafer, s'po muj me shosh, tash. Nuk e leo. Jo! Po, na i po, ti porët e tua, thash, mi ke dhonë, mi ke dhonë porët e bonkës, o zotni. Që? Po, në mena em, jeta u bu e shtrejshëm. Seriozisht, Ja, këstet. shtrejt është, po. Po dhe mendoj më mbrëmje të maturës, Ha? mbrëmje të maturës, qika fustoni 150 euro. Fustoni ka 150 euro, ja lash 150 euro. Ha, tash ne ta blen, qika është kujtime, se ne 65 euro do lesh, po po, mi mi Ha. përzi. 30 euro Po si ashtoj fijet si agonita. Ja, e Max Station si ka Veç pas, si ka pas 60, të tha, veta. jo 120. A, Po, a? E, po 60 e pas ka ma lirë. 30 euro tha grimin. Ha? Mu bënë 200 disa euro. Oho, ho. Edhe shkoj mram, jo kur i mram, ja kur u kthyt nesrit. I shun mëngjes, qika menon për babën. Po. Bab tha, pe merr fustanin, shko kthem atë e qika ku e ku marr. Thash, jo babit, ruj atë fustan, nipa vmesave ju tregon çfarë fustani të mirë ke ble për mramjet maturës. Ah. A di që më tha? O babë, tha, dësh me shku me kësy, tha, se me qira, ku marrë 150 euro. O, babë, 150 euro fustoni me qira për moment maturës. Unë e 30 euro e marrë gëllë 700 euro në ta kardillojni, 24 euro, ver, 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 nisë gru pa rrime to. Jo, bo, 30 euro, 300 euro. Edhe, Në qatë nervoz, na jemi pa kerrit, tu shku me kthy fustanin, polici çdo rrugë. Ha? Tha, zotni nalu, unë nala, tha, ke hi n'dritë portokallt. Ja. Ja, thash, vllau, një me hi n't'kaltërtën, portokallt nuk ko. Jo, tha, kena shet, semaforit tha, i ka tri drita, e ka, tha, gjelbërtën, t'verdhën, t'kuqën. E ti ke hi, tha, n'portokalltën. A ti në të kaltërtën të nej? Unë i thash të kaltërtën ty, pse të kaltërtën po thënë krejt. Aha! Jo, tha, zotni, tha, kur të përzihet e kuqja dhe e verdha bashk, tha, buhet e, përgat, e portokallt, është për mu pregadit, jo me hi. Në rregull, thash, zotni, shyqyr që keni shtrëngu ligjin, shkrum etiketën veç doni me shtrëngu ligjin edhe për puthje. Ha? Seriozisht? Pse për puthje? Vjen pa poki para semaforit me femën. Po? Ai ka ronë dashni, kjo ka ronë pore. Jo. Ua, bo! Seriozisht, ai ronë dashni, kjo në pore para semaforit. Mua, mua, mua. Unë e preqa për mas, ty, ty, ty. Edhe që ata do të m'i dënu, e bob. Do të m'i dënu dhe ata se Për që ata, zvez na për që ata të ka thonë gruja. Po, për që ata Se po s'po bëhet m'kqyr, po kolon. m'kqyr a nenaj. E, Naim, e ti aty shkova në shpi. Kur jem hi në shpi, a, kum gjetë shtyllën e shpis, nonën në shpi. Ha. A i thysave në ballë të gjë. A, dha, dha, e te puthi nonën të dy faqet. Mm, puth me një faqe, mm, puth me një faqe. Baba e shkon të më këqyrë. Ha. Oh, puth e bir, tha puthe se e ki nonë. Po qa mi putha unë që e kom gru. Mu bënë 200 e disa euro. Oho, ho. Edhe shkoj mram, jo kur i mram, ja kur u kthyt nesrit. I shqun mëngjes, qika menon për babën. Po. Bab tha pe merr fustanin, shko kthem atë e qika ku e ku marr. Thash jo babit, ruj atë fustan, nipa vmesave ju tregon çfarë fustani të mirë ke ble për mramjet maturës. A di ç'më tha? O babë, tha, të me shku me kthy, tha, se me qira, ku marrë 150 euro. O babë, 150 euro fustani me qira për mramjet maturës. Unë 30 euro e marrë gëllë 700 euro në ta kardillojni, 24 euro, vër, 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 gru pa rrime to. Jo, bo, 30 euro, 300 euro. Edhe, në qatë nervoz, na jemi pa kerrit, tu shku me kthy fustanin, polici çdo rrugë. Ha? Tha, zotni nalu, unë nala, tha, ke hi n'dritë portokallt. Ja. Ja, thash, vllau, një me hi n't'kaltërtën, portokall nuk ko. Jo, tha, kena shet, semaforit tha, i ka tri drita. E ka, tha, gjelbërtën, t'verdhën, t'kuqën. E ti ke hi, tha, në portokalltën. A ti në të kaltërtën të nej? Unë i thash të kaltërtën ty, pse të kaltërtën po thënë krejt. Aha. Jo, tha, zotni, tha, kur të përzihet e kuqja dhe e verdha bashk, tha, buhet e, përgat, e portokallt, është për mu pregadit, jo me hi. Në rregull, thash, zotni, shyqyr që keni shtrëngu ligjin, shkrum etiketën veç doni me shtrëngu ligjin edhe për puthje. Ha? Seriozisht? Pse për puthje? Vjen pa poki para semaforit me femën. Po? Ai ka ronë dashni, kjo ka ronë pore. Jo. Ua, bo! Seriozisht, ai ronë dashni, kjo në pore para semaforit. Mua, mua, mua. Unë e preqa për mas, ty, ty, ty. Edhe që ata do të m'i dënu, e bob. Do të m'i dënu dhe ata se Për që ata, zvez na për që ata të ka thonë gruja. Po, për që ata Se po s'po bëhet m'kqyr, po kolon. m'kqyr a nenaj. E, Naim, e ti aty shkova në shpi. Kur jem hi në shpi, a, kum gjetë shtyllën e shpis, nonën në shpi. Ha. A i thysave në ballë të gjë. A, dha, dha, e te puthi nonën të dy faqet. Mm, puth me një faqe, mm, puth me një faqe. Baba e shkon të më këqyrë. Ha. Oh, puthe bir, tha puthe se e ki nonë. Po qa mi putha unë që e kom gru.